familjet me të ardhurat të mesme e lartë që mund të udhtojnë në mënyrë individuale edhe të eksplorojnë në fund të fundit ashtu si ne në 90-ën apo në 2010-ën kur na hoqën vizat. Edhe ata kanë të drejtë ta eksplorojnë rajonin. Nuk është faji i Kosovës që ka ikur nga Shqipëria. Por kjo do thotë që përqindja e cila po konfigurohet është konsideruese. Patjetër, tani nëse duam të fshihemi pas gishtit me shprehjet plazhe bosh apo plazhe plot, ka gjithmonë një ekstrem të mirë dhe një ekstrem, pra një ekstrem negativ dhe një ekstrem pozitiv, dhe ne duhet të qëndrojmë sa më afër mesit. Ne e dim shumë mirë, unë personalisht i kam eksploruar të gjitha plazhet e Shqipërisë, që nga fillimi i qershorit e deri sot që po flasim. Ka ende plazhe që gjatë javës nga e hëna në të enjte janë në mos krejtësisht bosh, në mënyrë drastike bosh. Kemi biseduar drejt për drejt me hotelet dhe mungesa është nga 35 deri në 45% në plazhe dhe nga 25 deri në 35% në dhoma hotelesh. Dhe nuk është një mungesë e vogël për korrikun dhe për gushtin, po të kemi parasysh që këto 2 muaj të pikut duhet plotësojmë poshtëllëqet e vitit. Do me dhe ne këtu po flasim për shtrirje sezoni. Kur filloi turizmi all inclusive, kishim hotelet e bregdetit të Durrësit që fillonin punë që në prill, ndërkohë që tani në prill bosh, në maj bosh, në qershor përgjysëm, 30% të zgjasin sezonin turistik, por duket se pika kulmore e kurbës së turizmit është fakti që kemi ardhur deri këtu. Unë mendoj dhe vazhdoj të këmbgul në atë timen që problemi kryesor i mungesës së turistëve në plazhe janë çadrat. Pra, është mungesa e plazheve publike. Sigurisht nuk është vetëm kjo. Pra, absolutisht nuk është vetëm ky shkaku, ka një sër shkaqesh. Por arroganca e shërbimit, e cila nuk është kudo njësoj. Ne jemi njerëz të profesionit, nuk mund t'i përgjithsojmë gjërat. Nuk e përfaqëson sezonin turistik një faturë shtrenjtë që del në rrjetet sociale. Patjetër që jo. Nuk e përfaqëson sezonin një, po themi, një hotelier arrogant që nuk diti shërbej njerëzve, ose e merë të rezervuar që në qershor me 100 euro, dhe vjet i kanë zirë dhe jashtë, sepse i ka asë si të do të lasim për mesatarën përfajsuese dhe ka një të tilë, pavarësisht se nuk mund të generalizohet situatë. Është lehtësisht e perceptueshme që plazhet si vjet nuk janë plot, pra nuk janë të mbushura, ashtu si që kanë qënë vitin e kaluar në të njëtën periud. Por, dhe kjo është një por shumë e rëndësishme, qasja e turizmit ka ndryshuar. Në Shqipëri, turistët e huaj nuk po vinë për plazh, nuk po vinë për të zënë çadrat e shtrenjta 10 euro, 20 euro, 50 euro, 100 euro. Po vinë për të shëtitur qytete turistike. Berati, Gjirokastra, Kruja, Shkodra si kur ndonjëherë, Përmeti, Korça, janë të populluara plot me turistë huaj që bëjnë ture kulturore. Këtë do të thotë që kanalizimi i turistëve të huaj nuk është vetëm për plazh, por edhe... Pikërisht, pra, turizmi në Shqipëri ka ndryshuar koncept. Më në fund, fatmirësisht për ne, shpresojmë që të mos na kthehet edhe kjo në bumerang, qytetet turistike janë populluar, Tiranën e ke në mes të vapës plot me turistë, që është një gjë shumë e mirë, që do të thotë, nuk është e thënë që të vinë të gjithë për plazh. Dhe ai numri atje në aeroport, patjetër që mund të jetë, domethënë, e tha Zaku, statistikat nuk gënjejnë, nuk janë të gjithë turistë, janë hyrje dalje, por sigurisht që ka edhe turistë, sepse i ke në Alpe, i ke në për liçene, i ke në për shtigje, në për agroturizma. Jo, decentralizimi do të ishte një lajm i mirë. Është një lajm i mirë, por numri i atyre që janë brenda, pra në Shqipërinë e brendshme, sigurisht që nuk mund ta konkurrojë numrin e Bregdetit, se Bregdeti ka strukturat më të mëdha turistike që duhet mbledh njerëzit.